Mirëmbrëmje të nderuar shikues, mirë se erdhët në emisionin Këndvështrim. Unë sot jam me profesor doktor Sulo Hadri. Bashkë do të diskutojmë për dy çështje, për situatën ekonomike në vend, si dhe për sistemin arsimor. Sulo Hadri, mirë se erdhët në studio. Mirë së gjitha dhe unë ju uroj suksese gjirasin, me që një ftuar, uroj suksese si televizion i ri, me që një keni filluar punë jo shumë kohë më parë, të keni suksese dhe të kemë këmë në mbarë. Ju falenderoj. Unë do doja këndvështrimin tuaj në lidhje me situatën aktuale ekonomike në vend. Ekonomia është kryefjala e zhvillimit në një shoqëri. Aq më tepër në kushtet aktuale të zhvillimit ekonomike botërore dhe në Shqipëri. Tashmë për ekonominë flitet shumë dhe është një fakt që ekonomia shqiptare nuk është në ditët e saj më të mira. Por, 20 vjetë tranzicion që tashmë shpresojmë që do t'i vijë dhe po i vjen fundi, ekonomia shqiptare ka njohur një zhvillim goxhat qëndrushëm dhe me ritme të larta, veçanërisht pas viteve 2000, duke rritur edhe thardhat për frymë, duke patur një ritëm mesatar prej 6-7% të GDP-së dhe në base natyrshme, ekonomisë shqiptare kështë ardhë kohat balafaqoj me periudat e natyrshme normale që kanë ekonomitë, zigzakeve të tyre që në qojmë cikli biznesit të rënjës. Dhe këj maturimi ekonomisë shqiptare, se si të themi këj një loj shterimi i kapaciteteve dhe i faktorve gjenerojnë rritin ekonomiket, ekonomisë shqiptare që erdhen kryesisht nga rriti eficiencë dhe produktiviteti i faktorve për shkak të reformat të mëdha strukturore që u bërën që në fillimin tranzicionit, atë që në termat ekonomisë e quajmë eficiencë alokative, kalimi nga burimet, nga drejtimet e pak të kërkuara, në të më të kërkuara që kërkon tregu. Nuk e bërëm eficiencë në treg, dhe më të kërkuara në treg, dhe me zgjerimin kuptohet e të rritjes kapacitetet e ekonomisë gradualisht, pas tranzicionit, pas situatës vështirë që kryuar në vitet 92-93 në ekonominë shqiptare. Ritmet e ekonominë shqiptare filluan gradualisht të rritën dhe ekonomia shqiptare të progresoj. Por, ndërkoj kështë ardhur momenti që ekonomia shqiptare të kërkon të rrugë të tjera për gjeneruar rritin ekonomike. Kështë ardhur moment. Ndërkoj kjo më pleks edhe me efektet një krize globale financiare, cila është ndërkoj pasaj një krize ekonomike. Flasë për një rritje ekonomike, disa të tjerë për një rënje të ekonomisë. Ku është ekonomia? Kjo është shqip debati dhe shqip tjetër. Një gjë është e vërtet, që të paktën ekonomia shqiptare në këtë periudhë të balafaqimit të saj me efektet e krizës, pa diskutim do të ishin paranishme dhe ishin paranishme në ekonomisë shqiptare, një ekonomi e vogël, një ekonomi e hapur, një ekonomi që eksporton dhe importon një mas të madhe, një ekonomi që varet nga burimin financiare të jashme, si që janë emitancët apo nga fluksit dhe investimeve të huaja që ndikojnë shumë në ritmet e rritjes. U konfirmua, për të kishtë nga raportet të jashme që kemi krizë ekonomike. Po, problemi është kështë. Dhe dhemi përkallon një krizë ekonomike. Debati është përqendruar një qështje sa teorike a i dhe praktike. Definimit krizës, kur që vetë krizë dhe kur që vetë krizë. Një gjë është e vërtet që një gjitha vlerësimet që janë bërë për ritmet e rritjes ekonomisë shqiptare në këtë periudhë, vlerësime nga aktorët të brëndshëm, qoftë nga qeveria shqiptare, qoftë nga institucionet ndërkombëtare që janë prezente në Shqipëri, apo institucionet tjera ndërkombëtare që bëjnë parashikime dhe vlerësime, pavarësisht diferencave, këto vlerësime kanë qenë pozitive, në kuptimin që ekonomia shqiptare nuk është gjetur që të ketë ritme negative të rritjes, të tilla që konsiderojnë nga pikpamja teknike dhe teorike ekonomi në recesion. Ndërkohë që në gjitha parashikimet e bërat, në gjitha vlerësimet e bërat të matjes së ritmit të rritjes ekonomike në Shqipëri, duke filluar që nga ato më optimistët, para që të natyrshëm nga qeveria shqiptare, dhe në ato më të ulët, efektet e krizës janë njërë, pa diskutim. Nga 6% dhe në 7% që kanë qenë ritmit të rritjes, kanë rënë gradualisht në 1.9% apo në 1.7% që jemi sot nga vitin vit. Debatet janë bërë sepse faktikisht këndvështrimi dhe approach-i që kanë ndjekur qeveria në
prognozimi dhe ritmi i tërgjes në këtë periudhë dhe të pasqyrua dhe në tërguset e planit financiar të shtetit në budget, kanë qenë përgjithsisht me pritje më të lartë dhe më optimiste në fillimet e veta dhe gradualisht këto janë i shikuar. Dhe në miratimin e budgetit parlamentit dhe bërëjmë një plani ligjor të budgetit dhe në rishikimet që janë bërë në mes të vitit dhe pak më vonë duke vajtur në parashikime më realiste. Gjithsesi, përkundrejt të gjitha situash debateve dhe problematikave që janë shfaqur, ritmet e rritjes kanë qenë pozitive. Po ndërkohë kanë qenë duke ardhur në ulje dhe efektet e kësaj ulje kanë qenë konsiderueshme. Në një vlerësim i fundit i FMN-s që në shfaqur këto ditë, më ka matur 20% i ka parë efektet e humbjes që kanë në ekonominë shqiptare si rezultat i kësaj krize. Që është mbartur me efektet e saj dhe në ekonominë shqiptare. Ne mos kemi patur krizë në kuptimin e mirëfillt që ekonomia shqiptare në 2-3 mujor të një pas njëshëm së pas diferencionit ka patur ritme negative të rritjes, ka qenë me rritje negative, por kemi patur një rritje konsiderueshme prej 4-5% në ritme të rritjes. Në filluar gradualisht. Dojë të ndalësh me një pik tjetër që është po prapë shumë e debatushme, është që është e borgjit publik. Sa shqetësus, është e përë? Shka, treguset e ekonomisë, gjitha aspektet e zhvillimit e ekonomisë janë shumë të ndërlidhur me njëra tjetër. Pa diskutim që borgji publik është shumë i lidhur me rritjen ekonomike. Dhe teknikisht nga përpërën numerike... është në nivellet lartë? Po, dhe teknikisht, por dhe ndikime ndërsjellë që kanë. Një ritme, një ullje ritmeve të rritjes ekonomike, prin stok borgjit të dhënë, masë absolute, rritë përqinin e borgjit në GDP-së. Pra, duke rritur premisat që ekonomia të mos e përvaloj dhe këtë borgjit, të borgjit të mos jetë i qëndrushëm, të mos ketë burimet mjaftushme për ta rikëthyrë këtë borgjit, për të mbajtur, për të mos e theluar të borgjit, ose për ta prerë për ta reduktuar, ose rastin më të mirë për të qenë në gjendje që me kostët vogël të përvaloj këtë borgjit dhe të shërbej përmjet këti borgjit dhe zhvillimit ekonomisë. Faktikisht, borgji në bazë vitit 2000, më thëmë nga vitit 2004-2005, pas 2005 ka arë duke ullur që raport në GDP-së, dhe në vitin 2008, dhe pasaj ka filluar një rritje borgjit i cili aktualisht vlerësohet si lartë, dhe pritet të jetë më lartë. Lidhur me... Si mund të manaxhohet kjo borgjë? Kush janë rrugëzidhjet për dëmimin e situatës? Shka, qeveria, si çdo individ, një sistem të ekonomisë të tregut, mund të marrë borgjë. Marrë i borgjë në vetë vete, është një akt normal, dhe i shërben në fundit individit për plëtsuar disa nevoja që si plëtson do të thot me tarë dhe të qka, pra bërë shpenzimet, a bërë investim, blenë shpi, por me ndonë që mund të shlui këtë borgjë me tarë dhe të më dhajë dhe të marrë nesër, është rezultati parashikimeve që a i bërë nga rritja, nga përmovimi rritja pagës, apo nga zgjerimi biznesit, varën që a pozicionin në bëdhet këj divit, po kështu dhe qeveria. Me tarot i gjeneron, ajo shumë herë së nëndë bëjmë shumë shpënzime se sa tarot që ka. Dhe këj është një trend i përbotëshmi i qeverime në vendimare në tyre, duke synuar që në mjë shpënzimeve që bëjmë të gjeneroj një mundësi ose një rritë më të matë rritjes ekonomike dhe të mbaj dhe nivellin e borgjit në nivell të paranushëm si raport në ato produkti totale apo ndaj GDP-së, por edhe zgjeroj masën e shërbimeve që. Dhe ky borxh konsiderohet i qëndrueshëm dhe i përballueshëm kur vetë tregu jep sinjale që është okay, do të thonë. Normat e interesit janë qëndrueshme, relativisht optimale, dhe skala e riskut, si thua, e luhatjes e rrezikimit që ky borxh të rriten kostot e tij është normale, do të thonë, nuk është nivelet të pranushme, dhe në këto kushte qeveria mund të arrisë borgjin në qëfë se kjo borgjë përbalohet nga tregu. Tregu jep sinjali që kjo borgjë nuk rezikon që t'i këthetë të kundër qeveris, që të filloj të paguaj kosto më të mëdha, të rritë të shmimi i borgjin në termat e interesave që paguajnë për borgjin, nërkoj që për kufirin e borgjit... Të justifikushme, apo i ka kaluat kufirin e duhet? Ka pasu gëgja debate në këtë periudë, dhe të më shmërojt u pikpame që 60% është një borgjë optimal, njësur dhe nga kriterjet e konvergjensës të pranimit në BE,
që zbën përbëndet e BE-s, dhe nga një bazë ligjore që ka qenë si kufiri në ligjë 60% shëqës nuk mund të ka përzej, do më thënë nga pikpa me një regullë fiskal, do më thënë, të butë normativ, po që përgjësishë zbatuar. Me përja shumë të vitit kaluar që u thyje kjo regullë fiskal në presionin e normalet të zhvillime negative fiskale, të pamundësisë që kishe për të mbajtur, të nevojës që kishe qeveria për të shpenzuar më shumë dhe për të marrë borxh, për të mbuluar një pjesë shpenzime të parashikuara në buxhetin e shtetit. Ndërkohë që vlerësimet të tjera të bëra nga organizma ndërkombëtare, siç është FMN-ja, Banka Botërore, IBRD-ja, masa optimalitetit borxhit publik në Shqipëri është vlerësuar në nivelet nga 40 deri në 50% për vendin e Shqipërisë, për madhësinë e ekonomisë shqiptare dhe për strukturat dhe nivelin e themi të rritjes ekonomike në Shqipëri, të gjithë kompleksitetit të tregut të vlerësuar në këto nivele. Aktualisht, sidomos në vitet e fundit, ekonomia shqiptare ka qenë një situatë kompleksur, jo vetëm me pasojat e krizës, por dhe me vitin elektoral. Zakonisht në periudhat elektorale ndodhin ndukuri të tilla që jo vetëm në Shqipëri, por në gjithë botën që lidhen me sjelljen e qeverisë përkundrejt dëshirës që ka qeveria për të rikonfirmuar në pushtet, në gjithë botën. Dhe kjo teori funksionon në kuadër të një përgjithësimi në nivel botëror që teoria e cikleve politike të biznesit, që është nga teoritë më shpjeguese të cikleve të biznesit sot në botë. Dhe e thënë me fjalë më të thjeshta, në periudhën e fushatave elektorale zakonisht qeveritë nxitet të bëjnë shpenzime të sforcuara. Ndryshojnë dhe modelin e shpenzimeve, domethënë, në kohën që duke përqendruar në kohën deri tek momenti i votimit, duke ndryshuar strukturën dhe duke rritur dhe masën e tyre, të cilat për momentin japin efekte pozitive. Sekundër po të shikosh dhe shifrat në Shqipëri, për shumë efekti i stimulit fiskal. Në tremurin e dytë, vitit kaluar është ndjer në rritjen ekonomike, në raport me tremurin e parë. Ndërkohë që shterimi këtyre burimeve dhe investimeve dhe argjimi i përqendruar, jep efektet negative në një periudhë të mëvonshme. Dhe problemi i dytë që lidhet me përkeqësimin e situatës së borxhit edhe të treguzve të pritshëm që të shpresojmë që të mos jenë kështu dhe të presim që të konfirmohen, por situata ekonomike dhe madhësia e borxhit, situata buxhetore nuk është për ta lakmuar e për ta dëshiruar, do të thotë përkeqësuar. Ky tranzicion shumë i qetë i pushtetit që ishte një arritje për Shqipërinë. Niveli zgjedhjeve që ishin të vlerësuar dhe që i ndjehem të gjithë që ishin nga më të mirat, ky tranzicion i gjatë na dha një mësim tjetër, siç është mësimi i krizës, që është i dëmshëm për ekonominë. Në shumë aspekte. Dhe në këtë drejtë, do të thënë, qoftë në vendimarrjen, qoftë edhe në situacionin voj shkreje të funksionimit të administratës shtetërore dhe të një lloj pritshmërie që zbe edhe vullnetet, edhe menaxhimin, edhe angazhimin e njerëzve. Kjo në mënyrë specifike edhe në organet që merren me gjenerimin e të ardhmë në buxhetin e shtetit, me kryerjen e shpenzimeve. Dhe rënja e nivelit të ardhmë tatimore lidhet me një, si thua, relaksim të vullneteve dhe të punës administratave që punojnë me mos angazhim, do të thonë, në pritje të ndryshimeve të mundshme, në pritje të ardhjes së ekipeve të reja. Dhe gjithë këtë zgjatje ka ndikuar dhe kjo negativisht, që është një defekt, le të themi, i mekanizmit tonë të zgjedhjeve dhe të ndërrimit të qeverive në rast të se vullneti popullit është ndryshe, nuk konfirmuar. Më thënë krahas borxhit publik janë edhe element tjerë që duhen përmendur, dhe niveli papunësisë janë elementet të lidhura ngushtë, do të thonë, me situatën ekonomike aktuale. Niveli papunësisë lidhet me rritjen ekonomike. Ka një lidhje drejt për drejtë me këtë. Në qoftë se aktiviteti ekonomik rritet dhe ne prodhojmë shumë, hapen më shumë mendje pune, kuptohet. Punëson më shumë njerëz. Po jo çdo masë rritje ekonomike gjeneron të njëjtin nivel punësimi.
Dhe një nga problematikat që shfaqet ekonomia shqiptare këto vite të fundit është pikërisht që vetë shtrimi i thuash faktorëve ekstensive dhe produktivitetit të eficiencës nga rishpërndarja e faktorëve të përdorimit më dobishme ka krijuar nevojën që shumë herë kjo artikulohet si model i ri i rritjes, domethënë që politikat duhet të synojnë që rritja ekonomike të orientohet ose të jetë një rritje orientuar nga punësimi, që gjeneron punësim. Në zakonisht kjo lidhet me stimulimin dhe zhvillimin atyre sektorëve që për një masë caktuar të rritjes së prodhimit kërkojnë fuqi punëtore dhe gjenerojnë shumë punësim. Dhe në efekti multiplikator ose zinxhiri që ato sjellin. Dhe aktualisht apo shihet kjo tendencë këtu në Shqipëri? S'ka dashje. Tash ekonomia shqiptare është përball sfidave të vështirësive që janë, si thamë, në efektet e krizës edhe të përkeqësimit të disa tregusëve makroekonomik, si është rrat parë borxhet dhe nevojat që ka qeveria dhe politika për ta për mbledhur këtë borxh, për ta kthyer në nivelet që ndryshe për të ulur gradualisht në nivelin e tij të lartë nga shifrat prej afërsisht 63-64% që është tani, 68% parashikohet që të shkojnë në fund vitit. 70% ka që një parashikim tjetër i FMN-s në muajin shtator që mund të shkojë ky borxh. Dhe vetë politika fiskale ndeshet përpara një dileme shumë të madhe, domethënë një trade-off i themi neve. Nevojës për të stimuluar rritjen ekonomike afat shkurtër që zakonisht kjo bëhet duke stimuluar kërkesën, veçanërisht kërkesën e mbrojtshme që është një shkaqet shkaktarët kryesor të uljes së ritmeve të rritjes, qoftë kërkesa e konsumit edhe investimeve të publike të brendshme që kanë rënë dhe të bizneset privat që kanë rënë, të cilat kanë shkaktuar në përmjet uljes së kërkesës dhe uljes të rritmeve të rritjes, ndërkohë që ky ndek negativ i krijuar nga ulja e kërkesës së brendshme realisht kompensuar nga një rritje goxha e ndjeshme e kërkesës të jashtme, si rezultat i rritjes së eksporteve dhe shkurtimit të importeve për mërsimit të bilancit të jashtëm të ekonomisë shqiptare. Pra ka qenë një rritje gjeneruar kryesisht nga rritje e eksporteve. Ndërkohë që kërkohet që të ndryhet më fort me stimul fiskal, ose me shpenzime të cilat rritin deficitin buxhetor, rritin deficitin buxhetor, rritin borxhin më keq, dhe krijon një spirale negative që mund të çojë në kolaps shumë të madh ekonominë. Pra, pa diskutim. Atëre, pyetja shtrohet, dhe me thënë, si do përballohet kjo situatë. Rruga me thjesht është të kemi rritje ekonomike. Për të njëri nivel borgji, rritja duke rritur e mërusin, dhe me thënë, raporti zvoglohet, dhe me thënë. Borgji ullet shko në përmasat përballushme, raport me madhësin e ekonomisë. Pra, në kjo se në rrisë madhësin e ekonomisë nga pikpamja e produktit që ajo kryon, dhe me thënë, një situatë në një moment saktuar, ne automatikisht kemi bërë më të përballueshëm këtë nivel borxhi që kemi aktualisht. Kemi ulur këtë raport të borxhit, për të mas borxhi kemi ulur. Gjë që është vështirë. Në kushtet që kërkojnë stimuj dhe politika fiskale apo monetare që e cila mund të përballohet duke vënë theksë siç kam për shumë vende domethënë. Edhe qoftë nëpërmjet nxitjes së eksporteve, duke nxitur kërkesën e huaj, edhe nëpërmjet stimulimit të biznesave. Dhe këtu dalin problem tjetër të gjeneruar, të rashikuar, për cilin ka goxha debat, që është problemi i borxheve që qeveria shqiptare ka ndaj bizneseve, për ato investimet që kanë bërë, veçanërisht në infrastrukturën, infrastrukturën rrugore, në borxhet të tjera që janë trajtën dhe të detyrimeve që ka, qeveria ndaj bizneseve dhe angazhimeve që lidhen me periudhat më thonë, jo me punë të bërë, apo me periudha të arshme që duhet të bërë punë. Pa parasysh debatit dhe vlerësimeve të ndryshme që bëhen lidhur me atësinë e borxheve, që FMN-ja vlerësojnë 4% në të parafort, besoj do të ketë një shifër më të sakt pas angazhimit dhe të qeverisë për të audituar dhe për të nxjerrë vlerën e sakt këtij borxhi, sa është detyrimet që ka qeveria ndaj kompanive, aq sa mund të jetë sakt. Pavarësisht debateve dhe pretendimeve që bën, një gjë është e vërtetë që për këto borxhe ka kohë që është folur, domethënë, dhe gjatë vitit të fundit është folur dhe vetë qeveria ka luar ka folur për këto borxhe dhe domethënë me sa ka mundi një pjesë dhe janë shlyer pra këtë fushatës, domethënë janë përdorur një pjesë të ardhur nga privatizimi nga centrale për të shlyer një pjesë të këtyre borxheve.
por e rëndësishme që ato të evidentohet sakt dhe të shlyhet. Sepse shlyerja e tyre jo vetëm përmirëson klimën e biznesit dhe besueshmërinë e biznesit në raport me qeverinë dhe krijon një premisë për të gjeneruar dhe për të mbledhur më mirë taksat dhe detyrimet e biznesit në buxhet, por krijon një stimul fiskal goxhat të rëndësishëm. Një hapësira bizneseve për të gjeneruar rrethana dhe vende pune të reja për të krijuar aktivitete dhe nëpërmjet një efekti multiplikator të aktiviteteve të lidhura me bizneseve të zgjerohet aktiviteti gradualisht dhe në sektor të tjerë. Dhe e dyta zbut problemet e likuiditetit, të mungesës së likuiditetit, probleme që kanë këto biznese me bankat. Për kredit që ka marrë dhe për nivelin e lartë kredive ja standarte me probleme që qojmë neve, që është 20%, 25%, 23%, 24%, e cila ka rritur dhe koston e kreditimit, që është një problem i dytë, që lidhet me rrugëzgjidhjen. Bizneset ka nevojë për burime financiare. Burime financiare të cilat ashtu dhe janë kufizuar nga fakti që dhe burime të jashme të financimit, në gjitha format, kryesisht në përmjet të remitanse, që kanë që një burim shumë rëndësishme financimit të burime shqiptare, pa diskutim që ka një rëndje, që vjen për shkak të veçanërisht të krizës të thellë që përjeton Greqia, dhe të situatës vështirë ekonomike, ku ka një pjesë shumë të madhe emigrantës të vlerësuar diku aty të 500-700 mijë, do më thonë, në këtë vlerësim më të mëdha që të emigrantës shqiptarë që provinë në Greqi, në kështë një pjesë, kanë filluar dhe këthehen, kanë sjellë një pjesë të kapitaleve dhe të ardhëve që kanë patur, një që kanë një morë jetës takuar për të zbutur efektet e krizës, por këto të ardhëve të ndryshme që kanë që në vitet e në rritje, janë zvogluar. Po kështu një të gjithë dhe me Italinë, që është pak më mirë se Greqia, nuk është në situatë në Greqisë, për që dhe ato ka të nëllë këtë reduktive. A që më të e për që këj burim financimin gjithë bodën ka një model të rritje zë të rënje, si lidhët me atë, se të ashtë teorinë e brezat dhe generatave, dhe të rime dhe generatës parë, që kam prindit nga në të mëdhaj, dhe pasaj, kur rritën ka lamajt e tyre në emigrim, fillojnë dhe pak sotë, më thënë, ata që tarë dhe detyrimit në të afrëmve që kanë në vëndë nga nga pa diskutim. Po dhe burimet e tjera të financimin, Shqipëria është tashish klasifikuar në një mund me tarë atë mesme. Më lartë, më thënë, dhe mërë pak hua, jo këshu konstitucionare që janë me interesat të ulta dhe që kanë kostët të vogël të borgjit. Në këto kushte, shtyrja këto borgjeve të biznesit do të ishte një impuls shumë pozitiv për të dhe një impact e ekonomisë shqiptare, i cili në kjo se të realizohet, në shpresojme e mi optimisti që të realizohet, dhe si pas premtime të dhëna duket që do të arrijet gjithë burimet e financimit për të shluar këtë borç, efektet do ndjenë pas e dhe një 6 milion e partë të vititarëshmë 2014, këto efekte pozitive që ndaj dhe parashikimet për rritjen ekonomike në vitin e ardhshëm janë diçka më optimiste. Janë të 2%. Shpresoj. Kurse më do të kaloj në pjesën e dytë të bisedës tonë, bëhet fjalë për reformën e arsimit. Dua të marrësh kas nga deklarata e zëvendës ministres së arsimit, Zoja Nora Mali, e cila është e ftuar e fundit në emisionin tim, e cila deklaroi se vitin e ardhshëm pritet të kemi një ndryshim në sistemin e pranimit të studentëve në universitetet. Si e konsideroni këtë lloj reforme? A ka nevojë për ndryshim, do të thonë? Faktikisht u bën disa vite që ndryshoi sistemi i maturës, u bën një reformë, do të thonë, që quhet merit preferencë. Kompleks një reformim i maturës shtetërore dhe pranimi. Faktikisht ajo është më shumë reformë e pranimit se sa e maturës. Sepse në elementet bazik, matura ka ekzistuar. Problemet e maturës e kemi edhe në gjithë, më thëmë. Që në kohët në që më të lashtë, në thonjë, se edhe në intervjën e transicionit kërë bërë reforma më të thella në arsim. A më dërën që është një mekanizm eficient, do të bërë për... Qëka? Në teorie është mekanizm normal, i pranushëm. Nuk ka mekanizmat të përkryra. Zullu mekanizmi ka... Se po të kështë mekanizmë për shkërë dhe ishën të gacme modele dhe zbatoashën. Problematika e edhe situashe dhe kritika që në momentin që u bë prezent këj model i merit preferencë si maturës bashkë më pranimet aktorët të ndryshmë të sistemi të arsimorë, universitetet, po dhe aktorët tjerë
sistemit parauniversitar dhe personalitete që janë marrë me arsim, reaguan dhe bafaquan pikpamjen dhe ide çfarë mund të ndodhte. Normalisht për fat keq shumë nga pritshmëritë negative u verifikuan, sidomos me funksionin e maturës shtetërore. Ne kaluam nga sistemi konkurse, pra që pranimet bëheshin në universitete, dhe vendosën universitetet bënin në testimin, no? duke konsideruar në bazë të udhëzimeve të Ministrisë së Arsimit një raport të caktuar të rekordeve që vinin nga shkolla e mesme, le të themi, prafërsisht nga matura, po të themi, se si ishte matura, ishte mesatarja dhe provimet e maturës përfshihen në mesatarën e përgjithshme, e cila fillimisht ka qenë goxha lart dhe pastaj ul në pjesën ndërmuese të vlerësimit e përbënte testimi që bën universitetet. Dhe kjo funksionoi për shumë kohë, sfaqi problematikat e veta, problematika që lidhet me administrimin dhe problematikat e shoqërisë shqiptare të dhe sëmundjeve që tashmë ne nuk i cekim dhe nuk hym kur folim për ekonominë, po që dhe aty janë shumë nëkuse që lidhen me administrimin dhe me dukurit e tjera si korupcioni apo deformimet që vinë nga interesat po themi jo të drejta dhe korruptive që mund të ndodhin në arsim. Në nga dëshira për të marë rezultate më të larta se sa meritorë në përmjet asaj që jëtë mashtrim apo kopjim që në shoqërin shqiptare për fatë kejtë më thënë është në mentalitet nuk që jëtë krimë. Ekziston si fenomen? Faj edhe ekziston si fenomen, normalisht. Në kuadrë gjithë problemi ushtrua për ta përmirësuar edhe në sajt disa dukurive që të shfaqen në segmentet saktuara të këti procesi që bëjnë për universitetet shqiptare. Në në qërënisht në disa fakultete që përgojohën ose situash pati më shumë raste. Gjithë problemi i këti mekanizme dhe i mënyrës të vlerësimit për ta bërë sa më të sakte dhe për ta shuar aty ku realistu dhe në të ka më shumë prilë ose kërkojnë që të shkojnë në basë dhe rezultateve që ata kanë për të klasifikimit që ata marrin, lidhet me kryesisht me Universitetet e Tiranës. Në kur temë Universitetet e Tiranës, në basë edhe diskutojmë me që këmë vonë këtë qështë, së përsojnë edhe diskutojmë, unë kam parasysh Universitetin autentik të Tiranës, që përmbledhë gjithë fakultetet, baziket, ati universiteti që u themeluar në 1957 dhe që vazhdojnë dhe ngellet universiteti lider dhe me miri në Shqipëri edhe në këtë moment që po flasim. Pra, Universiteti i Tiranës dhe Universiteti Politeknik, Universiteti i Tiranës, të më thëmë, bashkë me një universitet dhe ri të sa po kryuar që së mbledhë i mjekësis, dhe të reja këto universitete për mua përbëjnë atë që qëtë Universiteti i Tiranës që është realisht me i kërkuari dhe kusënojnë gjithë studentët. Sëpse natyrshëm, kjo universitet ka forësat më kualifikuara, ka traditën më të mirë, ka bërë reformën në mënyrën më të mirë në këto vite tranzicionit, ka marrë kuadrë të rinjë të kualifikuara, të shkolluar në përëndim, ka stafe shumë të kualifikuara dhe ka bërë dhe investime të kohës, gradualisht në infrastrukturë dhe në përmjësimin e... Ju jeni edhe dekani Fakultetit e Ekonomisë dhe jeni në kontakt, besoj, me gjithë këto... Po, Fakultetet e Ekonomisë është një fakultet shumë i rëndësishëm dhe i qëndësishëm në kuadrë të Universitetit Tiranës. Dhe një fakultet që mësë shumë ti është munduar dhe munduar të ruaj në kompleks standartet. Qoftë cilësisë mësimdhënjes, qoftë dhe në aspektet tjera të kemi shkencorë, të infrastrukturës, duke më bajtë një lojë. Se ka në gjithë që duhet të ndryshojë, dhe me thonë. Po, se ishëm ke matura, shkuam së klarë këta një gjithë problematikat e maturës është faqen me deformimet që ndohën, së të mos në pjesë në administrimit. Për kundrejt gjithë argumentave që japim, për mua janë dy argumenta, më të rëndësishme, që lidhen me, si të pashme, dopsit që faqen këj sistem. Matura rëshqiti, doli duar është në procesin administrimit, për deformimit saj. Dhe pritik, dhe për mëngjes të kapaciteteve. Normalisht është, nga themi 7 dhe 7, 14 fakultete, 14 konkurse që bëheshen në një ditë në Universitetin e Tiranës, sa në këtu filluat në bëheshen vetëm për një provim, më thënë, gjitha rrethet e Shqipërisë dhe gjitha krajinat në një ditë, më thënë, bëheshen në qëndrat ku zhvilloheshen, bëheshen, të cilat kërkojnë forca, kërkojnë burime njërzore, kërkojnë burime të kualifikuara, me standarte, nuk më mbajtë, sa më lartë, më thënë, paktën nga ajo që është ndjerë në ambjente tonë universitare, duke të krasuar të rëgusta, po trendet që ne kemi patur në pranimet. Po të themi që në ekonomik, student të këti gjimnazile, në rejtën e fjerit, kësa shkollet mesme, ka një përqindit saktuar,
po kështu në Tiranë, si të thuash, ka ca 30 statistikore që nuk të lënë të gabosh, domethënë. Nuk merrin 100% për të saktë, por nuk të lënë të gabosh. Këto trende u deformuan, domethënë. Filluan që domethënë të pasqyrohen domethënë periferira apo studentë që vinin nga zona të caktuara që ishin jashtë këtij trendi. Dhe normalisht ndodhin gjë, paksuar numri studentëve cilësor në Tiranë, ku ka deformuar sistemin, domethënë. Po, patjetër. Domethënë, penalizuan studentët e Tiranës ku konkurset, ku matura dhe testimi bëhej më në rregull, domethënë. Forca të kualifikuar dhe për kontrollin më të mirë. Dhe sa më lart shkojnë në periferi, domethënë pati deformime të tjera që janë shfaqur për të mos u marrë, domethënë edhe nga shumë dukshme ndonjëherë që domethënë nga një shkollë apo nga një rreth, domethënë dalin me rezultate shumë të larta, fitojnë te lekë të kërkuara si mjekësia apo juridiku apo ekonomia. Pra çfarë kjo dhe problemi i dytë në konceptin tim, domethënë në mendimin tim, i maturës që duhet higjet si sistem fare apo duhet të reformohet. Defekti i dytë lidhet me faktin që pesha specifike e vlerësimit total të rezultateve të studentëve me që ndërtuar me një indeks me dy komponentë, provimet e detyrueshme dhe me zgjedhjen e njërë anë, që zënë mos ga bërë 30% të vlerësimit, që zënë goxatë, dhe me 4 provimet të më thënë, vlerësohë është ngrije shumë lartë, më në kështë rezultatet e ullëta, dhe me satare që 20%. Ndë kërë raport është shumë e deformuar, që duhet të reguluar. Ta është dy janë problemet e maturës. Probleme parë është përmjësimi administrimit, dhe gjithu rrugët dhe mënyrat që administrimi i maturës dhe standardi rrugët dhe sepse për ndryshe do të vazhdoj të prodhoj produkte deformuar në dëm të drejtës dhe të hakës që kanë studentët, nuk e çuar studentin e mirë, jo aty ku do, jo në universitetin e mirë, jo në degën që do, nuk e çuar atë doktor, nuk e çuar atë doktor, nuk e çuar atë doktor, pa diskutim, dhe problemi dytë lidhet me pasive pranimet. Pra, duhet përmirësuar administrimin një, dhe duhet ndryshuar edhe ky raport i dy i maturës. Tash, krahas administrimit ka mendime dhe ide që dhe numri i provimeve që studentët japin, atëse provimet detyrueshme me zgjedhje mund të reduktohet. Dhe të zvendësohet matja ose efekti për shkak të pranimeve me grup lëndës që lidhen me veçoritë që ka se cila degë apo fakultet apo program studimi. Pasi, këto janë të gjitha ide të hedhura në qarkullim, që diskutohen në ambientet akademike, por në ambientet të tjera të interesuara, si që lidhet me arsimin, nga profesionistë të arsimit, që edhe nga zyrtarë të arsimit. Normalisht, ajo që zënës ministrja, që dhe më rastësisht e kam ndjekur më rëndë dhe dëgjova që ta lidhur me pyetjen që më ndodhë, është e mirë pritur normalisht. Në mjetë dhe universitare, përgjithsisht, të shqirojnë janë të përgatitura që të ketë përmirësime në direktive, dhe unë besoj që para se të merë këj vendim, do të ketë një konsultim ose një debatim eficient më të gjerë në këta ambjentet, ku të arjetë një përfundim i cili të jetë më optimali dhe më i miri mundësëm. Nuk presim që të kryojmë ose të shpikët një sistem i cili të azitë problemat automatikishtë. Probleme e administrimin do ketë, po do bërë me provimet e maturës, do bërë testimi për të bërë një klasifikim dhe për të partë në ato lëndë bazike që përdoren aktualisht, o të ndryshoj strukture, o do këthejmë një konkursi. Asnjëna nuk është zje për efektet. Asë konkursi? Konkursi që fajtë në efektet e veda që kështë në universitetet, cilë ato bërë shkasë këta dështuar. Parë si se mundaj mendimet në ndryshë, o në të temi që para se të kaloj mund të reformoj ose mund të ndryhe në qikë më forte të vazhdojnë konkurset dhe për shumë kosa të kryosh e kushtet e përpremisat për të kaluar një sistem më të avancuar. Ndërkohë që këj pati dhe kuptuat e lirat e veta, në kuptimin e teknikë të funksionim e ti, a kësa ishte e real, e orienton të shumë më mirë studenit dhe merit preferencën, kryon e një basë që aji student i shkollës mesme, ose të zënës, të arritë në rezultatet, më të mira kishe shansin për të zgjedhur atë preferencë që aji dëshironte. Ishe shumë unifikuar dhe
i strukturuar që të shojë këtë rezultat. Problemi është që i deformuar. Një çështje tjetër shumë e debatuar është edhe ligji arsimi të lartë. A mendoni se ka nevojë për ndryshime? Po. Ligji arsimi të lartë faktikisht ka ndryshuar që nga mos gaboj nga 99 kur është bërë ligji i parë. Ka patur ndryshime të shpeshme, po ka patur që kanë bërë pas 2005-s janë bërë ndryshime më të shpeshta që këtë ligji arsimi të lartë janë bërë amendime, domethënë. Jam bërë në 2007 në mendimin e Gozaj, jam bërë në 2010-ën, edhe së fundëmi kam përshqypjet, cilat kanë qenë pjesë e objekti debatit. Një pjesë a mendimi jam bërë sepse faktikisht në arsime e lanë dodi një reformë që lidhe me deklaratë dhe kartën e Bolonjës, së batim në sajnë Shqipëri. E duhet ta, pati një zhvillim shumë të vrullë shumë për universitetet private që, dhe një qështë tjetër që nuk shpëtoj do të besoj pa diskutuar. Të cilat duhet adresoheshin dhe pasuroheshin në ligj. Të cilat diktuan nevojnë që të bëheshin ndryshimet në ligjin e arsimit të lartë. Dhe këto ndryshime u bënë dhe u pasuruan, si pas karta e Bolonjës, gjithë reforma që u bënë me këtë bazë, u rregullua baza ligjore, po kështu dhe kapitulli apo pjesa e universitetëve private që u rregullua baza të ligjit të arsimit të lartë. Ndërkohë, krahas këtyre zhvillimeve, domosdoshme që i paraprinin reformave ose zbatimit ose jetësimit të reformave dhe kryonin bazën ligjore të bërisë së këtyre reformave, ligji pati dhe problematika të tjera që kërkojnë regullimet, të cilat burojnë nga verifikimi i këtyre ndryshimeve ose këtyre përmirësimeve ligjore në praktikë. Bëtë praktika... Në temi më konkret, më thënë ku... Shko, në temi më konkret. Para ligji, është sajnë mangësia që i rënduar. Ligi arsimit të rrasht shumë herë ka pas amendime dhe regullime që mund të adresohen dhe me VKM dhe me dhuzime dhe me statutër e institucionë arsimit të lartë, universiteteve, apo me regullorit e fakulteteve. Nuk dhe të shkoj ligi ka i këtë në detaje, sepse i lidhë duart, dhe më të në ndryshimeve që diktonë procedura e përdiqëmë, se ndryshimet e shpeshta që vinë që mund të regullorit me vendime që jatë më pak të kushtushme për të marë. Dhe mund të mërë në shpetë, janë më eficiente. Regulore me regulore, apo me një statut, apo me një lëzim të ministrisë, që vë dhe me një VKM. Në këtë pikë pami, ligji ka nevoj shtë thjeshtohet gogjatëmet, gradualisht, për të rritur që frymën dhe hapsirat autonomisë në mendimare, për dënë ato hapsira që gradualisht duhet ligjit të mbështes themele dhe parimet kresore të funksionimit që janë shtuilla që nuk ndryshojnë, që lënë me sistemin arsimor, dhe me regullat tjera bazike të programet, të studimit, të kërkimit shkendësore, gjitha fushën, dhe gradualisht të shtrije shkallë dheri të plotësimi reformës që vendimarit të shkojë të regullohet me ligjë në departament, që ka përvoja për nëmora, që është njësia bazë ku merën vendimet, të letë këthe dhe njësi bazë financiare, që të kënë të drejtë, të kemë bugjetin e tyre për të marë vendime, dhe që do dojkone vetë. E dujta, nga pikpamja e ligjit, ka klauzola dhe nëne të këti ligji që shumë herë janë bërë përshka këtë nevojave të ditës, ose të impaktit të ditës, që ka atë komponentin politika, po motivimin, në njerë dhe personal, dhe më thënë. Ka nëne që janë të motivura individualisht, që lidhen me një individ saktuar, që përfaqëson një institucion saktuar. Që përse ne bëjmë ligjë, japëm sa kompetencët, të temi, për dekanën, apo për rektorin e universitetit publik, ne kemë parasysh institucionin e rektorit dhe dekanit. Dhe këto kompetenca, ose këto hapësira që krijojnë, apo, dhe detyrimi, duhet të lidhe me funksionim në institucionit, dhe me nevojnë që ka institucionit, cilat jetë më të mirat, jo me individin. Individet, sa që faqen së edhe në politikë, me një stil më të fort, dhe me pa kompetenca, mund të bërë më autoritarë dhe sa ka një stilë më të butë, dhe me shumë kompetenca mund të jenë më të butë se shduhet. Të më në që lidhë me individin. Ne nuk më bëjmë ligje për të kufizuar ose për të reguluar në sjellën e individve të caktuar, që da më pëlqenë apo së në pëlqenë, për të mos fyrë pasaj që kushtet drejta, pa kërënë si ka kushtet drejta. Dheri këtu kanë vajtur në njëherë, dhe në mendimarja. E dhita, dhe në implementim në reformës që lidhë me Bolonjën, ka pas dy momente ndryshimi i ligjit. Momenti i parë ka qenë që ku karta e Bolonjës është pranuar në ligj dhe në praktikë, pastaj ka krijuar mundësi që pak më gjerë
në kuptimin, jo strikt, në strukturën formale të saj, me sistemin 3 plus 2 plus 3, ose 3 plus 2 plus 1 master profesional plus shkollë, 3 ciklet të studimit, po, në slim pak më fleksibil. Normalisht, sa është balafashuar, nga përvojë e Shqipërisë, edhe nga kontaktet që ne kemi me universitetet, qoftë vendeve fqinje, që duke filluar që nga këto që janë Shqipforcet, Maqedoninë, po dhe jo vetëm Shqipforcet, në Kosovë, në Malizi, në Kroaci, në Tejin, në Serbi, po dhe në mundet të Europës Qendrore e Lindore, kontakte në Ungarinë, në Poloni, më thënë, ka një skepticizm, ose si të thuash, një lloj rezerve lidhur me këtë sistem të ngurtë 3 plus 2. Në Shqipëri, ka qenë sistemi amerikan që është aktualisht në Amerikë, nuk ka ndryshuar. Dhe që sistemi i arsimit lartë në Amerikë, universitetet është si pjesë e shkollës anglosaksone, vazhdojnë të pranohet që shmi mirë. Tregu shqiptar ka qenë i akomoduar e kushtet e Shqipërisë, dhe këtëre vëndëve janë tila që 4 vjetë studimi për të përgatitur një specialist me arsim të lartë, i cili me notë minimale për kalim 5, do tjetë i avë dhe është i avë shkojnë të regun e punës, e të bëj karierë në të regun e punës, ka qenë i pranuar. Qa ndodhi tani? Tani ndodhi duke u balafaquar të regu 4 me 3, u kryuar edhe një paragjykim, po edhe një realitet, dhe të regu paka shumë ka filluar i nëzirë jashtë, ose është që kundërshtus në i pranimit të bachelorit me 3 vjetë. Dhe studentët me impresion të gjithë dhe duan të vazhdojnë. Një masë profesional që mund të jetë një apo një vitë e gjysëm, një masë shkencor kështu vjetë. Dhe shumë, bile duan para gjykimisht që tilë që duan thënë masë shkencor se zbënë. Pa e balafashuar dhe me thënë, realisht me atë që do kërkoj apo kërkon tregu i punës. Tregu i punës në pjesën dërmuse, në gjithë botën kërkon këtë kualifikim, të formit universitare, të masterve që diku qënë ekzekutiv, diku qënë profesional, të cilët i shërbejnë asaj pjeset të ekonomisë dhe të tregu të punës që lidhe dhe biznesin. I cili më shumë të do njerës profesionist gjitha fushat ekonomisë, po dhe teknologjisë. Dhe pastaj, pjesë e shkenstarë dhe studiusë që shkojnë deri në nivel doktorat, po e janë më të kufizuar, që lidhen dhe me akademinë, me pjesën kërkimore, me nëzitjen e, ose krimi e produkteve në për institute, që mund të japin impaktet më dhanë ekonomikë, janë të kufizuara. Nuk përfaqësojnë, dhe një pjesë shumë të vogël të tregut. E që ndodhe faktikisht? Faktikisht, thot, nga 3 të shkina bë, shkollë më bë, nga 4 më falë bë 5, ose 4 gjysëm, 4.7, po të ponderoj. Me urit me stëtare shkollimit. Dhe shi njerëzit fillojnë dhe konkurojnë me masterat. Jo profesional, jo në këtë fush, dhe fillojnë nga një prirje për të turë dhe doktoraturave, sa më shumë bëndë doktorës, përse, duke marrë më shumë. Pra kemi generuar një spirale jo të mirë, që mund të jetë fiktive dhe psikologike, por është generuar. Ndërkohë që fillim ishë 4 plus 1, që e mbajtëm, dhe Fakultet Ekonomike ka mbajtëm në këtë periud, edhe juridiku, i cili kryon dhe, ose kështë kryuar një tradit dhe një psikologi të gjithë pranuar që me 4 vjetë punësoshën, kush ishte që kishte hapsira dhe ambicje, më të në kërkonte dhe vazhdojnëte një master profesionale po dhe studimet e doktoraturës, dhe kështë një gjithë shkode natyrshëm në trendin botërorë, më të në pjesa dërmusë e dërmusë, punës një pjesë kualifikohet, në një velë saktuar master, një pjesë në doktoratura, kësa e kërkonë tregu që mështohet, dhe ishte një ekuilibër më natyror. Ndërkohë që tani ne kemi domethënë një presion të madh shkollimi në gjitha nivelet. Ka ardhur koha që për mua domethënë duhet të jetë fleksibilitet në dorën e universiteteve. 4 plus 1 apo 3 plus 2 këto lloj strukture universitetet kanë drejt ta përcaktojnë vetë programet e studimit. Në bazë të kërkesave të tregut edhe si gjikojnë ato arsyesh mund të konkurrojnë në mënyrë normale. Domethënë dështojnë apo të prosperojnë bazë vendimeve të tyre. Është një element konkurrencë. Problemi i dytë ka të bëjë me privatet. Publik apo privat? Pa diskutim. Bëj që folëm për ligjin, për ligjin. Tash, çka ka ndodhur? Ky debat shumë herë ka degraduar në një lloj paragjykimi të caktuar, domethënë paragjykim që ka një bazë, kuptohet. Paragjykimi ka një bazë, po edhe të egzageruar. Domethënë është krijuar një përshtypje një armiqësie, domethënë midis
Ashtë e justifikueshme kjo amnistia apo? Ja, shko, në parim jo një, nuk bëhet fjallë. Shko, universitetet private në Shqipëri ndodhe një dukuri që ka ndodhe në shumën e të lindjes. U egzageruan. E në sajtë mangësive ligjore që dhe në linë, arsim të lartë, të kriterëve më të forta dhe standardeve në licensimin e tyre, që dhe në konceptimin e licensimit, që dhe në konceptimin e... që dhe në kontrolin, pas të administrimin e tyre. E para njerë që në filozofi. Universitet privat konceptua, sepse kërë i vemërin privat është biznes privat. Arsimi nga natyre vetë në të afro dhe privatisht. Por, në thelbë nuk ka të bëjë shumë e privatin për shkak të rëndësis që a i ka dhe të dëmëve që a i shkakton që fëse nuk afro të këtë gjithë. Unë t'i është me kapacitet potencialisht shkenstar, s'ke pare, të paguasht ndjekë shkollë, dhe shoqëria unë betë kapacitetin që më mund cilë impaktet më dha. Shkollimi dhe edukimi është baza e përspërimit të imë, dhe formëson kapitalin umanë, me qarisht dhe imë në arsim para universitar. Dhe kështë arsia që në shumizë dhe mundet botës, arsimi publik para universitar afrohet nga shtetit dhe afrohet falas, nga mundësin gjithet shkollorë. Një shoqëria shkollorë funksionën mirë demokratikisht, është me kualifikuar, dhe ka premisa për të rritur për të zhvilluar më shpejt, në gjithë aspektet e veta. Kështu që, në këtë kuptim, këthimi arsimit një biznes dhe në qëllime, motivimi, fitimin, do të deformoj, dhe kjo u egzageruar në Shqipëri. Nërkoj që në shumë ndetë botës, veçanërisht në arsimin universitarë, po të marrë dhe përvojnë Amerikës, si ka shumë, temi, ashtu që vajtë universitete private në thonjza, këto funksionojnë trajt një fondacionin, ku janë institucione jo fitim përurse, jo publike, po jo fitim përurse. Nuk punojnë për fitim. Janë i mekanizm të kryuar nga njerës të cilët dëshirojnë të zhvillojnë arsimit, të kryojnë mundësira për të rritur cilësin arsimit, në përmjet financimeve, dhe këto e fondacionet gjenerojnë të ardhura dhe burime financimin dhe nga donacionet, dhe nga bështetja e bizneseve, që dhe nga aktivitetit tyre, që dhe nga fitë që ato marrin për arejnë që të kryojnë një standart lartë dhe të jenë të kërkuara në treg, në tregu ndërkomtar, për të rritur cilësinë arsimit, jo për të gjeneruar fitime. Në fakt, në këto vëndet e linjës, dhe në Shqipëri një pjesë e mirë universitetet më panë si biznese. Dhe kjo është arsye që pati shumë reagime për të mos fyrë në, si qka dhe universitetet private cilat kanë të reguar dhe kanë shfaqur konsistencë dhe nivellë standart. Kanë një me cilësirë. Si do mos e thoi që janë të lidhura me konceptim të drejtë që në fillim, si shtë universitetet një orkut në konceptim të mërë, që është një filiale, ka një strategi dhe realisht ka plotësuar ciklet e studimit, ka stafe shumë të kualifikuar e tjera më radhë, universitetet tjetër e poka, po dhe universitetet tjera, si shtë europiane që janë shfaqur në trekë me një lojkë të mëndëshmëri, ka në universitetet që po fillon të këthejnë kjo, se ka në numëri studentëve, ka në nivelli tardëve, të cilat realisht zduam do të dalin një ashtregu të indit, dhe kryon e të problematik të shkollimit, ose të vlefshmëris, të diplomës, apo të pranëshmëris, të diplomë nga tregu, gjithë që ka filluar të ndjetë tregë, dhe në këtë moment të flasim. Si mu zhjithë kjo situatë? Shiko, atëherë me që jemi ke ligji. Garu kuaj që universitetet publike të bëjmë pak më private, në kuptimin që të kenë më shumë fleksibilitet, jo fleksibilitetin që kanë privatet, që ato operojnë me një ligjë që atyre u lejonë të bëjnë shumë gjëra, dhe për ato që i generojnë vetaro, atë kemi duartë më të lidhura, dhe kërë kemi drejten, nuk i përdorim do të se në kufizojnë kraun e shpenzimeve, shumë herë, dhe universitetet privatet duhem pak më publike, në kuptimin që universitetet publike të kenë më shumë autonomi, edhe në generimin dhe përdorimin e fondeve, dhe më shumë kontrol, duke është gradualisht, të bëtën, nga bugjeti, derin që nërë të më tullë të vendimarse, mund të shqisë derin departament, dhe universitetet private të jenë pak më publike në kuptimin që të kenë dhe ato më shumë regulasës, më shumë kërkesë dhe më shumë standarti që në licensim, më shumë kontrol, në zbatim në kërkesave të licensime dhe në penalitete, në sepse është një sektor shumë delikat, së shumë dhe sektori financiar dhe bankar, ku në licensime dhe kontrol e shumë i fuqishme e fort, se mërë do të kolaj licensën në sistemi bankar, kështu të tjena këto,
dhe dyta të jenë shumë publike në kuptimin e drejtës që ato kanë universitetet private të mira që të konkurojnë dhe të gjenerojnë fonde, sidomos në veçanërisht në fushën e kërkimit. Jo të mullimit shpenzime, se kundër shpesherë së folë për disa lloj reformash të financimit që studentët të marrin tallonin, që takon studentët që fitojnë maturën dhe të zgjidhin universitetin që ato duan. Do të ishte rrugë e mirë, do të ishte një nga gabimet e radhës nëse do të thësin këtë drejtim. Pikërisht kemi edhe një hapësirë tjetër, një fushë tjetër të përmirësimeve ligjore, të cilat pastaj janë të lidhura, mos harojmë, janë të lidhura edhe me ligjin e arsimit paraniversitar dhe me arsimin paraniversitar. Që bëjmë blok, domethënë një tjetër. Pa diskutim. Niveli dhe formimi i tyre pasqyrohet në bile është pjesa më e rëndësishme e sistemit të edukimit. Arsimi paraniversitar me problematikat e veta që ka dhe problematika që shumica janë objektive, kanë ardhur për shkak të ndryshimeve të vërtetshme dhe strukturore, qoftë në ekonomi, qoftë në strukturën e demografike në territoriale për shkak të migrimit të brendshëm të jashtëm, për shkak të përqendrimit të televizive masive që ndodhen. Një kohë televizia ishte kontrolluar me njëherë pas kolapsit të regjimit të vjetër, filloi televizia lirë njerëzve, njerëzit sikur kemi parë për të ndruar kryesisht në zonat më urbane dhe më të zhvilluara në Tiranë, në Durrës, në qytetet e mëdha dhe periferitë, veçanërisht zonat malore u zbrazën duke krijuar dhe probleme dhe mangësi në ofrimin cilësor të sistemit arsimor. Do të thonë, lëvizin kapacitetet humane, pra lëvizin mësuesët, mungesa e tyre, mungesa e detyrimit që ishte në atë kohë, do të thonë, mësuesët e mirë shkonin nga Tirana, nga Durrësi, nga kudo shkonin dhe në zonat më të thella dhe niveli më atë nivel të sistemi arsimor, në atë kohë ishte me diferenca shumë të vogla, si në TPLN, ashtu dhe në Mirdita, si në fshat, ashtu dhe në qytetet malore, ka pas kapacitetet dhe mësus shumë të mirë, ndërkohë që këto gjëra ndryshuan tani, dhe kjo është një problem shumë më atë, qoftë për numërin optimal të klasave, qoftë për numërin mësusve. Profesor, u morëm gjatë me universitetet private, po me universitetet publike, çfarë duhet bëhet, ose çfarë duhet ndryshojë, filozofinë e funksionimit të tyre. Pa diskutime, dhe universitetet publike janë përballë sfidës së rritjes standardeve të cilësisë së tyre. Pavarësisht se investimet, duke qenë investime publike të transhumuara, veçanërisht në Universitetin e Tiranës, krijojnë premisa për standarde të cilësisë më të lartë, ato kanë nevojë të përmirësojnë këto standarde. Dhe një nga përmirësimet që optimizon burimet dhe kthehen në origjinë ose në traditë dhe krijon premisa për një sinergji më të madhe, një rritje më cilësore të arsimit publik universitar, që lidhet me Universitetin e Tiranës, është kthimi i këtij universiteti. Një reforma duhet të jetë e ndryshimit ligjor kthimi i këtij universiteti në origjinë. Ky universitet u nda në mënyrë oficiale, në vitin 91 për shkak të ndryshimit të emrit të universitetit, në atë kohë presion u gjetë si një modus për ta ndryshuar emrin, domethënë, si një kompromis për të hequr emrin që ai mbante, emrin e Verozës dhe për të do krijuar Universitetin Politeknik dhe Universitetin e Tiranës. Dhe së fundmi vitin e kaluar në Universitetin e Tiranës u shkëput edhe një pjesë e tij, Fakulteti i Mjekësisë dhe Infermerisë, duke krijuar një universitet që quhet Universiteti Mjekësor i Tiranës me disa fakultete. Dhe kemi një copëzim i cili realisht ka shfaqur problematikat e veta. Dhe realisht janë shtuar kritika dhe zërat që dhe ndarën e fundit, që dhe nga aktorët që ishin partizan në kuptimin e mirë, dhe mendonin që do të ishte më mirë që të bëjë kjo ndarje, por dhe nga zëra më gjatë thotë dhe më të arsyshëm që mendojnë dhe si të thuash janë të apasionuar ose kanë lidhur jetën me arsimin e lartë dhe kanë dhe përvojë, që bashkimi i këtyre universiteteve në një të vetëm do të reduktonte shumë kostot e administrimit, normalisht kostot administrative, duke çliruar dhe gjeneruar fonde, do të përmirësonte edhe cilësinë e shërbimit, kuptohet, të burimeve njerëzore, dhe të krijonte një sinergji të shfrytëzimit të kapaciteteve që kanë këto universitete. Edhe për shkak të nevojës që kanë programet ndryshme studimi, ekonomia ka nevojë edhe për matematikë, ka nevojë edhe për gjuhë, ka nevojë edhe për drejtën,
ka nevojë për teknologji, dhe të krijimit të programeve të studimit ndërdisiplinore që lidhen që tashmë janë krijuar. Dhe faktikisht çfarë bëjmë? Pedagogët e modelit ekonomisë shkojnë të inxhinieria mekanike dhe bëjnë mësim. Aty, sepse është krijuar një drek shumë e kohës, që është inxhinieria ekonomike. Dhe vetë bashkimi dhe administrimi, nga një rektorat i vetëm, duke qenë pjesë e një organizmi, krijon mundësira të sfuxhimit të këtyre kapacitetit humane, po dhe të literaturës, po dhe të optimizimit të kostës, dhe gjenerimit të ardhmë më të larta. Pra, krijon një bazë për të krijuar një, për të patur një institucion të arsimit të lartë publik, po të themi elitar, sa mund të jetë në kushtet e Shqipërisë, prestigjos. Dhe e dyta, të universitetet publike do të ishte dhe përmirësimi graduar i rritje të cilësisë e universitetet publike të rrethëve. Këtu të pak të kontaktet që në kam patur dhe nga bisedet që kam bërë me shumë drejtues të institucione për shkak të lidhjeve që ne kemi, ka një mendim, po thuaj se shumë përfshirës, gjithë përfshirës, që këto të kthehen, universitetet të kthehen dhe këto diçka në logjikën e origjinës që kanë patur. Të kenë një lloj profilizimi. Që me më rëndë në universitetet e botës, për shkak të profilizimi, le të themi, përgatitjen e mësuesve në fusha të caktuara, matematikë, në fizikë, në deficitar, apo në gjuhë, apo ciklin para-universitar, apo dhe orientimin bukësinë. Pra, për të dhënë, si të thuash, këtyre universiteteve një specifik apo një veçori që i bën ato dhe një konkurs, duke u nisur edhe nga tradita që ato kanë patur. Universiteti i Vlorës, për shembull, me shkollën tregtare, Universiteti i Elbasanit me mësuesin, Universiteti i Shkodrës me matematikë, fizikën dhe me fusha të tjera albanologjike, pra, duke i specializuar kras, kuptohet, përmirësimet e tjera që lidhen me fuqizimin dhe rritjen e cilësisë të stafit pedagogjik dhe të infrastrukturës që ardhur gradualisht, duke i bërë dhe këto si pika ose institucione shumë të rëndësishme që arsimojnë dhe gjenerojnë specialistë kualifikuar. Dhe një e tretë që lidhet me institucionet publike të arsimit të lartë, lidhet me përmirësimet ligjore, lidhet me mekanizmin e kualifikimit dhe dhënies titujve, i cili aktualisht kalon nga fakultetet, nga senati, deri në një komision që vendoset dhe që e për. Ndërkohë që provojat e përparora botërore, këtë deri të janë universiteteve, dhe janë universitetet ato që e afrojnë këto tituj, që do të afrojnë, mund të bëhet një certifikim formal apo honorifik për i dhe nënësi titullit nga institucion më i lartë, por dhe një titullit do tjetë e drejtë dhe të buroj nga minimare e këtëre institucionëve, të cilat realisht duke dhe në të titull certifikojnë dhe vetën. Dhe emri institucionit merë dhe nësën e titullit. Dhe një botën, që ose një titull e për Universitet Tiranës, që është profesor në Universitet Tiranës. Dhe lidhë titullin ngushësisht me atë që natyrshme me atë profesion, që profesion një akademikut, me botën akademike. Mërkoj që të këne nësimin në botës nuk marë në politika në titull, si jashme, të aplikojmë profesor. A mund të kënë qenë profesor, dhe thonë, profesor, ishë profesor i këti universiteti, apo ishë profesor i këti universiteti, po nuk kërkon njëri të martë. Titull lidhët me një funksion të saktuar, që lidhët me mësimëdhënje dhe kërkimin shkencor në institucion akademik, universitar. Kështu që dhe kjo reformë do të ishte një për para, gjykojmë. Profesor, unë të falenderoj që të kisha sot në këtë ushtrim. Edhe unë të falenderoj që më dhe mundësim për të bërë një bisedë bashkë edhe për të shprehur disa gjëra. Dhe shpresoj që të kemi të cekur disa gjëra të cilat vlejnë për debat, që dhe në këndvështërimi të caktuar. Nuk se të në që për këndvështërimi i pasqyruar këtu tjetë a i që mi sakti dhe mi duri. Pa tjetër që do këndvështërim ka vlerën edhe argument. Ka vlerën edhe një argument edhe shpjesë e një debati që duhet të ekzistojnë në shoqërinë. Jo vetëm në parasimin e ekonomisë, por për këdo. Nga debati dhe nga argumenti nuk ka të humbur, ka vetëm të fituar, sepse produkti që del në final është më i saktë dhe më i mirë. Profesor, falenderoj edhe një herë. Të nderuar të shikues, ishim me profesor doktor Sule Hadrin, dekan i Fakultetit të Ekonomisë. Bashkë diskutuam rreth situatës ekonomike në vendin tonë, si dhe reformat që duhen të ndërmerren në arsim.
Bashkë miru pafshë në emisione tjera.